Sfrumte, shtatë vjet burg që kam qenë unë, përveç një 2 vjet hetusira, biruca që mund të qonë të letra, se dini që si merë një, 15 një, ajo, kështë më shkruan të mua një letër një javë, 4 faqe, sepse neve kishim letra me numër, ne kishim vetëm 2 letra me nga një faqe, para në brapa 2 faqe, nërsa nuk ishte ndaluar për familje. I shkruan të dhe babaj po kështu, dhe në një farë mënyre, ajo përshkruan të jetën në këtë rrim, ishin letra që cenzuroheshin, sigurisht ishin letra që kalonin nga cenzori që ishte një nga oficer të burë, kartelisti e që unë, a i që merën me kartelat tonë, se në burgosur, a i që cenzuroheshin letra. Edhe shkruan dhe vajzat e minës dhe mundës, se unë i dash njërën një vjetë që gjysëm, anën të jetin një mushë, edhe unë si pashë, si kështarë. Kështu që më janë rritur para shumë në sy nga përmjet përshkrimeve më masë. E për t'i përshkruar sa më gjallë ajo, për t'i përshkruan dhe ambientin, terrenin, qa ishtë atje, ku ishtë, qa ndodhë. Edhe kujtohet është se më mënda për Fisht, se ka kanë qenë dhe fshatin Fisht, pas të kanë qenë edhe në Porovicë. Të dy kanë qenë burgje, pas të nga burgje i bënin vëndë internimi. Edhe këta ishtë në Fisht, pas i u hoqë një burg ordinerë, dhe pas të nga Porovicë. Tani nuk e më mënda se ku ishte, ka për shkrytin që në Porovicë, pas që jam e sigur të teti kushe vjetë, në mbalon të kushe vjetë. Edhe një herë më thresin mua në komandë, ky kartelisti, ky mere me cenzori letrën, se letrën na i dërzonin të hapërën e kutohet dje që i dërzonin, edhe ne do t'i dërzonin letrën që shkruonin të hapërën, a i mbyllin ata, do t'i dërzonin ata që kishim shkruar në të. Edhe u futa unë aty në atë zyrën që më thiri mua këj, edhe fjallë e parë që më thamë, kjo mama e jo të pëse shkruar me pseudonime? Qa ku ti nga? E që ti bje shkurt? A i ke hapjot e letrën aty dhe vëndë që që shky? Se mamaja shkruan dhe për këto vajzat që luanin aty ishte një man gjigant posë në hirën këti manit. Dhe më përshkruan dhe këto gjera e janë ca kumla, tharta që luanin mirë që shkruan atje, o nësi kisha qërë atje. Më ta mërë që është këtë manit gjigant? O të kumë në thartë, të ushin të pseudonime. Ka qenë? Në lishtë, e mërë?